Zona turistike e bjeshkeve të Namona, që shtrihet në Shqipëri, Kosovë dhe Maltezi, do të kthehet në park turistik të përbashkët për të tre shtetet. Këtë e bëri të ditur ministri i Turizmit dhe Mjedisit, Blendi Klosi, gjatë një takimi me bazë trashëgiminë e pasur kulturore dhe mirëqenien e komuniteteve që jetojnë në zonat malore. Ne jemi këtu në Tutryes, përfaqësues të një prej shteteve në të cilat shtrihen bjeshkët e Namur. Kemi filluar bisedimet me të dy qeverit, qoftë Kosovës, qoftë Maltezi, për të pasur mundësinë që këtë ta kemi si park kombëtar të përbashkët, i cili mund të jetë fare mirë një gjenezë e një turizmi të vërtet në zonën e Alpeve, mund të jetë padyshim një industri e re e cila nuk njeh kufi. Ne së bashku me qeverinë e Kosovës kemi përcaktuar shpallën e parkut natyror të asaj zone në dy anët e bjeshkëve si park i mbrojtur natyror, për të pasur pastaj një zhvillim më të kontrolluar brenda asaj zone. Me po ashtu dhe me qeverinë e Maltezi kemi po të njëjtat dakordsi për sa i përket paraqitjes së një produkti të përbashkët. Ministri Klosi ndër të tjera theksoi se Alpet shqiptare vitet e fundit janë kthyer në një atraksion për turistët nga e gjithë bota, kjo edhe për shkak të vëmendjes së kushtuar infrastrukturës dhe akomodimit. Flasim më për një zonë të fshehtë, nuk mund të flasim më për një zonë e cila nuk është më pjesë e itinerareve turistike në rajon, po flasim për një zonë që të paktën vetëm në pjesën shqiptare në vitin e kaluar ne kemi pasur rreth 150.000 turistë që kanë vizituar Thesën dhe Valbonën. Kemi pasur një zhvillim të rëndësishëm dhe të qëndësishëm për sa i përket numrit të rritjes shtretërve në të dyja zonat tona me pole më të zhvilluar që janë përcaktuar dhe nga strategjia si tona si pole që do të marrin zhvillim. Pra qoftë Valbonë, qoftë në Thesë, ne kemi një disa fishim të numrit të shtretërve për sa i përket mikpritjes edhe ofrimit të ofertës turistike. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit synon që me ndërtimin e hoteleve dhe bujtinave me standarde moderne në zonën e Alpeve shqiptare, siç është edhe pjesa e bjeshkëve të Namuna, në vitet në vijim pritet disa fishohet numri turistëve nga gjithë bota.